Shikues të ndëruar, mirëmbrëma. Përderisa bota është duke përcjellur ngjarjet në Ukrainë dhe në Lindjen e Mesme, si duket OBSH-ja ka filluar që të përgatitet për virusin e ardhshëm. Me 27 maj pritet që në OKB të miratohet i ashtequajturi traktati i pandemisë. Por çfarë është ky traktat dhe çfarë përmban brenda saj do ta diskutojmë sonte në emisionin komplet. Për fillim do të quajmë historinë, pastaj do të kthehemi bashkë me mysafirët në studio për të analizuar këtë temë. Në mars, zyrtarët e 194 vendeve u mblodhën për të pajtuar për një plan global që do të merret me kërcënimin e njohur si sëmundja X. Emri i koduar i referohet sëmundjes ende të panjohur, por që pritet se një ditë do të dërmoj botën me përsëritje të COVID-19 ose ndoshta të shkaktoj dëme edhe më të këqija. Kjo frikë ka nxitur 9 raunde të negociatave të mundimshme ndërkombëtare mbi tekstin e traktatit të parë të pandemisë në botë, i cili duhet të miratohet përpara se në maj të mblidhet Asambleja Vendimarrëse Vjetore e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Marrëveshja synon të ndihmoj qeveritë, institucionet dhe popullsinë që të shmangin gabimet e krizës së Covidit, por arritja deri atje po shkakton ndarje të thella. Cilat janë pra paskenat e këtij traktati? Kjo ishte historia dhe mi këthyrë sërish në studion e emisionit Komplot. Këtë tem do ta diskutojmë bashkë me profesorin Mustafa Bajrami si dhe me studiusin e konspiracioneve Arjan Islam Niku. Mirë mbrëma, mirë se vetë. Mirë mbrëma, mirë se vetë. Pra po e nisim javën kështu me pandemi, flasim për vaksina, do të flasim edhe në emisionin e radhës dhe për vaksinën kundër kancerit, por sonde do të ndalemi tek traktati i pandemisë. Para se të flasim për traktatin, pra javën që shkoj, kemi par edhe lajmin që AstraZeneca para gjykatës pra e pranoj në një farforme fajsin, që tek disa persona vaksina ka pasur edhe efekte ansore, si që është koagulimi i gjakut. Gjë të cilën pra profesor tash duhet ta pranojmë. E keni kundërshtuar ju dhe kanë kundërshtuar një mas e madhe e njerëzëve ju vetëm Kosovë, ma dje dhe në botë. Mu e mbje shumë keshë edhe më tutje në hapsinat shqiptare, unë e po flasë për hapsinat shqiptare, po reduktohet skajshmarisht roli pozitiv dhe gjigant i OBSH-s, duke u trajtua se pas këtyne qëndrojnë forca terta e sene, po du me e dëgju profesorin si kom e trajtu, sa dishalla e ka ndryshu kjo qëndrime. Po, a keni ndru ju mendimin, pra, për dirisa a keni pa... Në asë një mënyrë. E keni pa lojmin që AstraZeneca, pra, para gjykate se pranoj vetë. Gabimet ndodhin gjithmonë. Në gjdo ilaq, mujnë me ndodhë gabime, ilaqe reagon tek njerëzit në mënyrat të ndryshme, tek disa, përshka shkru në atë recetën brenda të ilaqeve, e këto ndikimet ansore, apo si po quhen? Efektet ansore. Efektet ansore, pra, mujnë me ndodhë efektet ansore. Po jo, nëse, edhe nëse, nuk është shumë i madhë. Jo, nuk është shumë i madhë. Ne kam lexuar shkrimi për në Greqi, janë raste të kufizume, po nëse ka ndodhë këto nuk guzon të miret, dhe me thënë, të dyshohet në rolin pozitiv, edhe të OBSH-s edhe të vaksinave. Me gjitha të po du me e dëgjue. Te qështja e vakcinave, tash deshtem apo nuk deshtem, kom qenë të shta më i zeshmi në trojit në bashkë shqiptare. Edhe me protesta dhe me debate televizive, duke i sjellur faktet dhe dëshmit që nga viti 2021 e këndej. Efektet ansore, profesor, nuk i kanë tregu. Side effects, nuk i kanë tregun qysh në fillim. Sepse është zbulim i ri, ato shkojnë me kohë. E tash këtu të ndalemi. Nuk ka asë një bari që është testu së pari në njerës. Në mas, në njerës në mas. Pra, këto vakcina kanë qenë edhe CDC-a, edhe institucionit tjera dhe amerikane dhe globale. Kanë thonë, emergency use, pra, përdorim emergent, përdorim i shpejt, përdorim i shpejt emergent një fakt
që sjell efekte anësore dhe të paktën as ata zbuluesit në thonjza që tani më gjindën në Amerikë, kanikë nga Gjermania se ka fillu procesi i gjykimit kundër Pfizerit. Ata çifti turk që ishin kanikë në Amerikë. Dhe korporatat multilaterale atje i mbrojnë dhe nuk i dorëzojnë para gjykatave ndërkombëtare, sidomos SBA-ja. Pra, efektet anësore në fillim nuk na i kanë tregu. Dhe nuk kanë tregu që është në përdorim emergjent vakcina. Pra, që nuk është testu para prakisht. Pra, testimi është bënë në njerëz. Ka qenë shumë kohë urgjente. E, qysh muj me leju une vetën, fmitë e mi, prind, familjartë, që dikush me testu vakcinën në familjarët e mi, në vetë vetën time. Po kanë qenë edhe vetë liderët botërorët e cilët të paret, pra vetë i kanë marrë kjo është vakcina ajo, për me tregu që kjo është ajo, asgjë të keqe nga vakcina. Sakt, kjo është ajo me të cilën teoria ndohë, sepse... Ministri jonë, po, pejtë parë... Se cilin vend jonë, kanë qenë të paret kry ministret po, apo presidentet që janë vakcinuar? Me shka? E tash me shka me kjo vakcina. Kjo është e pyetja. Se po mendon që ata janë vakcinuar me tjetër çka? Placebo. Me placebo, vitamin C kanë marrë. Cep. Edhe një foto të mirë. Ku pe di ti që vitamin C? Kush ka treguar? Sepse doktoresha slovene ka dalë që kanë qenë tri lloje të vakcinave. Llojin e parë që kanë qenë të gjitha placebo, i kanë marrë liderët, disa sportistë, disa aktorë, të cilët jo e dini që dole në të na pjesa e elitës, po, në thonjza, kanë dalë dhe kanë promovu ata, që qenë dhe na pe marmi. Po shka nëse ti e mere, unë s'pëdu me marë. Pro ta kanë detyru me e marë. Ta kanë detyru. Te pandemia e radhës, profesor. Unë e kom problem, zë e krenare, unë e kom problem me personat si profa, me gjithë respektin që e kom për ta. Sepse këta tash, ose dija e vakcina, a karakteri i fort, ta është i ka bo dhe që se pranojnë edhe faktet si pranojnë. Dëshmitë si pranojnë që i kanë gabu. Pa shfar faktim e ka marrë vitamin C. Kua fakt? Fakt dhe thot një gjo e vërtetume me argumente, me teza, me antiteza, me sinteza. Në Kosovë që nuk... Ata shka pe thuti është fakt. Nuk ka jo... Ata shka pe ledzojmë vazhdimisht e pe studiojmë, nuk ka fakt. Nuk ka jo që në Kosovë Të pakten, një person nuk e gjejnë të vdekur në rrugë, në shtetitore, në park, në banesa, jo në shtëpi. Në Kosovë, jo vetëm. Unë po flasë se jemi mbi 9-2 milion banor jemi, 1.7 milion banor jemi. Në ditët, po, profesor, të pakten një person në gjejnë. Are, ne flasim tash pak për këtë traktatin e pandemisë. Patet paralajmëru në shtator për një pandemi të arshme, po të re në muajnë të torë, por ja që gjithçka ushty, pasi që luftrat, shikoni, zëja krenare, ta kemë parasysh edhe qytetarët të cëllë në ndëgjojnë. Nëse ka luftra në botë, në përmasa pak më të zgjeruara, nuk ka pandemi. Atër po i bjen që nuk do tjetë pandemia astash. Nëse s'ka luftra, e kanë zgjedhë formën e depopulimit botës për mes pandemive. Po, e tash në menisë të 7 maj, pra, pritët që të miratot këj traktat. Qëfar do të thëtë kjo? Para se të përgjigjit këto, a bën një pyetje nëse të kara me studiue, me konspiracione. Pse vdeqen veç 6.9 milion botë, e me që si pas të e depopulimin e botës, pse se bënë një 600 milion? Me shka? Me vakcinën. Nga shka kanë vdek 6 pik? Pej vakcines. Në më tha, pej Covid. Jo pej vakcines, pa. Shka ki Covid? Gjesi pa statistikave të OBSH-s, 6 pik 9 milion njerës kanë vdek në botë. Apelujmë 7. Që së bojnë 1 pik 6 miliard? Apelujmë 7 milion. 7 milion. Ga efektet anësoret vakcines. Po. Sa persona kanë vdek? Jo efektet anësoret vakcines. Si shka kë pandemija. I pandemis. Covid. Profesor, apo ma ebni mu përqindjen e 7.8 miliard banorve në bot, që të 7 milion shimë, so përqeni? Lereshtuj 0.01%, 0.001%. Për 0.01% që vdesin nga uria 0.01% në bot, vdesin nga alkoholi pak ma shumë se 0.01% në bot, vdesin nga duhani, vdesin nga kanceret,
Ma shumë se sa 0.01%, 7 miliard, 7 milionshi. Dhe neve për këtë përqindje, që ka përqindje edhe shkaqe tjera të vdekjeve ma shumë, për këtë përqindje neve na kanë vakcinu me detyrim krejt botën. Cëla o logika këtu? Edhe kam filluar edhe shumë padi, profesor, ka edhe njerëz të fizik të cilët kanë ngritur edhe padi, në shtetet e ndryshme. Në Gjermani është një nga shtetet më të fuqishme. Efekteve dhe pasojave të cilat i kanë pasur. Ndalemi tek ky traktat. Traktati po më intereson. Traktati zyrtarë. Çfarë paralajmëron ky traktat? Paralajmëron pandeminë e radhës? Po, bile Forbes, tani me 1 maj, gazeta Forbes e ka paralajmëru veç pandeminë e re. Këta vlo për shifni tash, këta të vaksinuarit, as kësoj si besojnë, se këta po na paralajmërojnë qëfar pandemije po vjenë. A pe kuptoni? Dhe po pregaditën po vjenë. Para pregaditje, për një, ku pe din këta qëfar pandemije po vjenë? Po. Pse bird flu, pra virusi i, ose gripi i shpezve, pse në grip tjetër jo? Gripi i zhirafave? Pse jo? Do thonë, qysh pe din këta gripi i shpezve që po vjen? Edhe po vjen sakt me datë pe din. Pra gjithë shka e programume. Edhe pe din shka komendo, pra si që kanë ditë për COVID-19. Pra, këta jënë të e përgatit traktatin e pandemis, sepse COVID-i ka qenë një loj testi për influencimin e teknologjisë mRNA. Teknologji që njihet si gene therapy. Pra, terapi genetike. Shka nën kupton terapi genetike? Genezën, genin e njeriut, me ndërhy në genin e njeriut. Virusi arshë. Jo, me vakcinat. Vakcina arshme për virusin tjetër. Vakcinat e tanishme të Covidit, kanë qenë ndërhyrje në kodin genetik të njeriut. Dhe kjo nuk o pak. Pse në World, kjo të Davosit, që ke kjo, World Economic Forum të Davosit, mëtojnë teorin e transhumanism, trans njeriut, njeriut përtej. Kjo është njeriut përtej. Pra, ndërhyrja në kodin genetik të tyre, pra ti nuk jenë më njeri. Në momentin që ka ndërhyrja në kodin tënë genetik, pra, realisht edhe ligji ndërkomtar nuk trok. Ligji për të drejtat e njeriut. Stroke. Së sjenjeri mua. Sjenjeri mua, je transhumanist. Pandemija radhës e ka për qëllim nga sovraniteti i personave, i individit, të cilin ju është marë gjatë kohës e pandemisë COVID. Sovraniteti jëtë është marë. Ti s'ki vendosë mu për vetë vetën. Qështot kushtetuta e Republikës Kosovës. Njeni 25. Ti s'ki vendosë për vetë vetën. Të kanë detyru me marë. Tani, pandemija radhës e ka me i detyru shtetet me dorëzu sovranitetin e tyre OBSH-s. Traktati pandemis është një traktat, një dokument, të cilin edhe senatorët me 1 maj, senatorët republikan i kanë shkruar letër Joe Bidenit. Kjo është dokumenti. I kanë shkru letër Joe Bidenit, zyrtarisht, që të mos e pranojnë, diku njën 47 senatorë, republikanë të cilët e kanë nënshkru këtë marveshje. Përse? Mos me pranu traktatin e pandemis. Përse? Sepse? Po. Profesor, në rast të... Unë e di pse, po për të vete ty atë e di. Në rast se, po i mëse di që unë zote e boft hajrë tani mu. Po. Në rast të nënshkrimit të traktatit, që amull Shqipëria është shteti i parë në botë që e kanë nënshkru këtë traktat. Po. Në momentin e shpaljes e pandemis, OBSH-ja, në bas të traktatit, OBSH-ja delegon administrator në Shqipëri të cilt e menagjojnë pandemin mrena Shqipëris. Ata e menagjojnë. Që nënkupton se autoriteti i kryeministrit bie pilojës, au komandanti i përgjithshëm i forcave të mbrojtjes së Shqipëris bie pilojës, komandanti i përgjithshëm i policisë së shtetit bie pilojës dhe sovraniteti i shtetit bje në zero. Pra, autoritetin e Shqipëris në këtë rast, kalon të administratorët e OBSH-s. Ata vendosin për Shqipërin. E për që ta Amerikanët për e refuzojna?
Pa tjetër. Ja, më sa është ashtë. E përësa që është mendimi juaj, po, po, që se i përshkëm drejtë fundit. Fillimisht dua të ndëllidhëm drejtë për drejti me pyetjen e juaj. Qka është traktati pandemik që po e bënd tash Obashaja? Që që një smundje e Covidit, nga 5 maji i vitit 2023, përfundën se ekzistuari si emergjencë globale e shëndetësisë. Dhe ky ka qenë një ndërlajmet më të mira që i kam dëgjuar, për veti po flasë një jetën teme. Thjesht bota e unifikuar, fuqia mendore, racionale, teknologjike, humanizmi njerëzor, fitoi mbi një të keqe që po e atakonte njerëzimin, dhe ajo është Covidi-19. Më pastaj, me kalimin e kohës, u pa e detyrueshme se bota duhet sërish të vazhdon unifikimin e saj për të balafaquar me pandemi të tjera të mundshme. Këto të cilat po i lexon profesori edhe po na i ekspozon ka njëherë në ekranet tona këto janë paralajmime, por nuk janë fakte të kryera. Shkenca si shkencë shkon fillimisht me hipoteza, pastaj i bje përfundimet e saj në bazë të hulumtimeve të cilat arrihen dhe rezultateve të tila. Si e keni pa pra, profesor, ju këtë traktat? Përse kundështohet traktati? Përse kundështohet traktati? Shqeqëni, 2002-2003 ka qenë pandemia e ebolës. Ebola, po. Unifiku bota... Ebola dhe zirka. Po, unifiku bota e mundi. Në 2005 bota OBSHE-ja i shpalli luftë dohanit. Dhe lufta kundër dohanit, une e konsideroj fitoria me madhe e njerëzimit në 3-4 dekadat e fundit kundër një të keqe që po e atakon të njerëzimi. Sot bota është lirue në për aeroporte, aeroplane, autobusa, hapsinat të mbylla pejt dohanit. Ndikimi i qasaj qati veprimit të OBSHE-s. Për shka kundështohet këtë traktat? Shqeqoni, BE-ja dhe SHBA-ja janë dy prodhusit kryesor të farmaceutikës. Kanë shpenzime, por edhe kanë fitime. Për ti lehtësuar shpenzimet dhe më pastaj fitimet që vinë nga bardhnat, për ti ndarë në nivel global, OBSHE-ja po kërkon nga shtetet prodhuese që ti marin parasysh edhe vendet e botës, sidomos në Afrikë dhe Azi, të cilat nuk e kanë fuqien e prodhimit të vaksinave. Fitimi që del nga shitja e vaksinave prej korporatave të mëdha të ndahet me shtetet ku ishet atje. Jo të përfitojnë vetëm korporatat dhe shtetet të cilat i prodhojnë ato. Bashkimi Evropian... Ku po met fitimi i korporatave? Këtë rrasë nëse ndatë fitimi atje? Bashkimi Evropian, i cili po flet në emër të 27 shteteve, i deleguari i Bashkimit Evropian në OBSHE, ka arrit të bind BE-jen se duhet të veprohet si pas rekomandimeve të OBSHE-s. SHBA-ja, si kurse të kriza e klimës globale që njëherë u tërheq Trumpi, sepse SHBA-ja po duhet me pague, apo kur i kërsnoj NATO-n Trumpi, se SHBA-ja po pagun, Gjermania po bën tregtime e Rusijen, tani SHBA-ja, kongresmenet Amerikan, nuk po dëshirojnë të nënshkruajnë këtë traktat për shkak se materialisht po SHBA-ja. Qëllimi është vetëm këto. Nuk ka të bëjmë konspiracion. Arjani, do të vazhdojmë nesër mbrëma, sepse koha ka përfundu dhe kemi kalu, kështu që me qenë se është temë shumë e rëndësishme, do të andojmë edhe nesër mbrëma. Do të flasim konkretisht për vaksinën kundër kancerit, pra se qëfar është kjo vaksin dhe cilat janë shtetet e para që janë ofër krimit të saj. Dire atër, natën e mirë dhe mirë mbeqë.